E tash këtu është një sipërfaqe dikun 1 hektar, apo? Po, qëto janë 1 hektar 10 ari. E a ke sipërfaqe tjetër? Po, janë, kënejna janë edhe 2 hektar gjys, anejna i kemi edhe 3 hektar 80 ari, 1 hektar, ka, po atje të shtalla, ku janë lopt, atje kanë edhe kur dojnë me dal jashtë, atje i kanë edhe aty 1 hektar fiks të rrethumne, kur dojnë me dal, kur dojnë me hi mrena. E kanë. Peja, Istogu, Deçani, Gjakova, Bjeshkët e Sharrit janë si të porositni për blegtori janë. Po. A mundën këto me frekuentu atje në bjeshk, atje, shka mendoni ju? A shini perspektivën diçka? Kemi tash, nuk ka gjedh në bjeshk fare, nuk ka dele. Po, nuk Gjithë baritjen ardhë në rrafsh ka. Tash ku të shkon njëri në bjeshk duhet me ditë edhe me cilën racë strikt me shku, po në bjeshk bojnë shumë gabime. Se normal atje në Zvicër në bjeshk e mjelin e Nuk shkohet me Holstein. Po. Jo, ka dhe në Zvicër edhe Holstein në bjeshk. Ka, se mu më ka ra atje. Po, tash atje në Zvicër, para se mu zdrit, i mjelin lopt. E të nshin Edhe mjelin ka 3-4 herë më duket. 3 herë, 4 herë, kom pas rastin unë në Valis. Po, ka raste, po ato janë raca tjera. Po, tashti për nga bjeshka, këtu bojnë gabimet se masët zdritet i mjelin, edhe në shojnë vonesën kullos, të nshi para se mu të rrua pet i shtinën të rishtë, edhe të nshi ato s'kanë ushqim të mjaftueshëm. Atje edhe natën kulloshin lopë për bjeshkë. Po. Kom pa në Valis që edhe natën. Sa i vërtet se i kanë telat e rrymin nësë numë, nësë kom këtu. I kanë edhe atje. Pa kufi fare, frekuentojshin, komon të kishin qafë, mënyrë që mos me hup, bisha nuk kish. Tash ku ka uq, atë nëjna nuk i nëshojnë ashtu natën. Nuk, në Zvicër nuk kish uq. Po, në ka pjesa Italisë po, ka nëjna. E, sa raca përgjithsisht, sa keni numru? Tash këtu i kemi raca Holstein mas shumti, kemi edhe Danezet kuqe, kemi Gjers, kemi kombinim Holstein me Gjers, ato dalin shumë gjigande, kemi edhe Gjers Daneze me Holstein të kryzumne, edhe ato dalin shumë imunitetin e fortë, shumë gjigande. E në barsimin si e bon? Barsimin e kem pas Inseminim? Je kem pas dy mëzor, i kem pas Gjers, pej Danimarkës, jënë kom pa ardhë, po u bon shumë agresiv të vështirë dhe mi lindojshën punëtorët edhe i heka. Tash jem të i bërsu për momente me Montbéliard, vetëm puna viqa ose viqat për lypin më konë kishë ma të majnë këtu tregu Kosovës. Ato janë pak më shumë për Po. E të ardhmen du mi barsu me raca, më raca të ndryshme, vetëm raca qumështore. A kemi edhe diçka ti shtojmë kësaj bisede? Jo, vetëm janë të rregullt, është vetëm ku se dojnë racat, a din kështu mi bo veç a veç se ja, për mi ditë fermerët.